unë duhet jem më shumë specifik dhe gjithmonë duhet kem një shembull në të cilin është një ndodhi, sepse në I Am Power mrekullit gjithmonë ndodhin, edhe pse ne ndoshta nuk I dim ndonjëherë. Në një kohë dikush pyeti, sepse ju e dini, përderisa Mimoza është e zënë me punë, edhe kur ka ndonjë situatë të veten dhe ndonjëherë dhe më pyet, thotë nuk e di se çfarë përgjigje mund t'i jap një pyetësi I cili shkruan tek mesazhet ku Mimoza I ka në Facebook, në Instagram e tjera e tjera. Më pyeti dikush tha se a mund të fitoj llotari? Dhe unë, jo që nuk dija t'i jap përgjigje, por një person nga ana tjetër, në të cilin nuk ka as emër as mbiemër të saktë, me një pyetje me emër falso, pyet se si të fitoj në llotari, dhe ti kujtohesh çfarë përgjigje t'i japsh. Përgjigje është aty. Duhet të mësosh që të mund të arrish të bindësh veten se ti, lotaria, fitohet gjithmonë kur ju e keni përcaktuar tek vetja juaj qëllimin kryesor të definuar. Çfarë do të thënë kjo? Në momentin që në ligjin e suksesit, do të tregoj pastaj edhe një histori të shkurt. Përderisa kam lexuar ligjin e suksesit dhe studiuar ato dhe përkthyer bashkë me Mimozën, unë po çuditja veten time me informacione të cilat nuk I kisha patur deri në atë kohë, asnjëherë. As nuk I kisha dëgjuar dikun. Dhe nëse nuk do ishte Katie, Kevin Trudeau, I cili ne kemi marrë mësimet nga ai, asnjëherë as të gjithë shqiptarët nuk do e kishin këtë libër para vetes, sepse ne nuk do e dinim se ekziston një libër I tillë, I cili e merr veten nga një zero ose nën zero dhe të sjell në maja të suksesit dhe lumturisë jetës tuaj. Dua që ta shkruani, sepse dua që ta keni me vete. Që ta keni me vete. Disa nga ju e kanë dëgjuar në seminar, ku e kam thënë një herë tjetër, por unë sot dua që ju ta keni gjithmonë me vete dhe mundësisht, ta vëndoni në portmonetë e juaja që gjithmonë kur ta hapni portmonetë mund ta lexoni dhe ta bindni veten se rastësia është urdhëri I Perëndis, por pa nënshkrim për hir të nxitimit, të ngutjes. Rastësia është urdhëri I Perëndis, por pa nënshkrim për hir të ngutjes. Ose nxitimit.